kam shumë shpresë tek Perëndia, që të mos jetë më kështu Shqipëria, po të ndritohet, të lulëzohet, bashkimi e vllazëria, e njerëzë lëku, është shpëtimi, romku, lomku është rrinë, pa do të vinë që Shqipëria do të ndritohet, dhe ligësit do të mërgohen, vëlezër shqiptar. Kemi në mes tënë, shumë armiqë, edhe tradhëtorë, mos u qoftë të thënë veç që s'kanë gjë në dorë, më më dhe në lenë të qveshër dhe mundohen për botë, o dhe bota duke qeshër dhe thotë mundohi kotë, Bukë më më dheut i zëntë, tradhtorët e pabesë, dhe Zotit dërmë në dhëndë, kur më spachin pjesë. O dhe jo fëqin të pabesë, mos binim atë pjesë, Shqipëria soptohet, jo, Shqipëria nuk ndërrohet, po ju i njini shqiptar, i keni parë dhe më parë, po si i lini marëzit, e mos luani me kufit, që të kemi miqësin, po pse jo, edhe dashurin, vëllezër shqiptar, të prekim urtësin, të zëmë udhën e mbarë, të angjallim Shqipërin, e ka ndëruar Zoti gjithmonë Shqipërin, ish fort mirë që moti, do bëhet dhe tani, më burra shqiptar, të marrim diturit, se nuk është kohë e parë, tani lipset drit, të shkruajmë gjuhën tënë, kombin të ndëritojmë, e gjithë që shë që ka qenë, nga dalës të mësojmë, ti Shqipëri, me pëmder, me pëmërin shqiptar, e zemërin ti ma gatove, plot me dëshire, me zjarë Shqipëri, o mama ime, ndonë se jam i mërguar, dëshurin të ndekur, kur zemëra se ka rruar, pa kur të gjonë zofën e sëmës, e që që lënë qënë gjikopenë, ai blegërin dy e tërherë dhe ikën e mërdhen, dhe ne i prefshin u dhe 20 apo 30 vetë, edhe ta trëmbin, a i spyet, po shkënë me si shigjet e kështu dhe zemre ime. Po lë këtu të kja mua, e fjën me prape me të shirë në viset e tua, të ki frynë bariu gjuras, të kulosin bëktia, të këmërësjen sjapi me cile, atje janë mëndë e mija, pra, edhe hana do të di, edhe djeli do të këtë pase për qarkë saj rukullie, si shtypnia jonë, tjetër mënd nuk ka rnofshë kjofsh Kosovë, shtypni, rnofshë kjofsh për herë si vera, e me dije, e me liri, një tjetës të shtovë të nera. Falenderoj.